Kuvendi i Shqipërisë i ka rekomanduar qeverisë gjyqësorit që ndryshe njihet si Këshilli Lartë Gjyqësor, që brenda dhjetorit të këtij viti të jap një panoramë të plotë se si po zbatohet harta e re gjyqësore dhe të plotësojë me shpejtësi vendet bosh në shumë gjykata të vendit. Dy gjykata për cilat Komisioni i Ligjeve në Kuvend këmbgul se janë në pikën kritike të mungesave për shkak të gjyqtarëve, janë gjykata e shkallës së parë kundër krimit dhe korrupsionit dhe gjykata e apelit të përgjithshëm, ku përplasen të gjithë shqiptarët. Kuvendi kërkon zgjidhje nga Këshilli i Lartë Gjyqësor edhe për mekanizmat që do t'i japin fund stokut të çështjeve të mbartura nga gjykata e lartë e deri në nivelet e para në disa rrethe gjyqësore, ku më e vështirë situata shfaqet në Tiranë për shkak të shumë çështjeve të mbartura nga viti në vit. Kuvendi kërkoi KLGJ-s edhe të adresojë problematikat e konstatuara në progres raportin e Bashkimit Evropian të vitit kaluar, ku ndër të tjera kërkoi hetim për gjyqtar dhe prokuror që ishin shkarkuar nga sistemi i drejtësisë për shkak të problemeve me pasuritë.